Okay, dhe për komentuar përgatitjet për këto dy sfida shumë të rëndësishme për Shqipërinë kam kolegun Enrico Gabaj. Enrico, kënaqësi të kem në studio. Si po duket atmosfera, ti ke ndjekur konferenca për shtyp, shërbime, si duket atmosfera në grup? Në këto prag të ty, e thash shumë të rëndësishme apo jo? Jo, më ndër grumbullimet e fundit mendoj ose ndër grumbullimet le të themi në këto 2 muaj për Nations League, besoj se kjo është lista që të gjithë ne le të themi në një farë mënyrë mund të na mbyllet goja nëse mund të them kështu në thonjza për faktin se ja thirrur lojtarë që për të vërtetës janë ata që kanë bërë mirë. Pastaj që do ketë lojtarë që ne prapë kemi ato dyshimet tona dhe duket ndonjëherë sikur e kemi personale me ta dhe un fakti që ja kam treguar dhe trajnerit që përpara çdo pyetje që i bëjmë që nuk kemi asgjë personale me asnjërin se fundi ja ne jemi gjithë fasa të futbollit, jemi mbështetës, jemi shqiptar, por ka dhe gjëra të cilat ne natyrisht nuk është se na pëlqejnë dhe nuk kemi ne vendimmarrje. Gjithsesi mua duket listë interesante, thimi, duket vërtet e kuruar duke parë të gjitha pozicionet, gjithë lojtarët që janë thirrur, një mesfush mund të themi të ngjeshur në sulm, lojtarë të cilët mund t'i dublosh, mos harrojmë është rikthyer Ernest Muçi në ndeshjet e para të Ligës së Kombeve, pati një buj shumë të madhe, pati mund të them dhe një lloj revolte nga ana e tifozëve duke i kërkuar trajnerit Silvinho dhe natyrisht si për çdo pyetje, si për çdo shqetësim, për çdo kuriozitet, braziliani ka një përgjigje dhe na tha që aso kohë nuk kishte, le të themi, kushtet e dura për Muçi, duke qenë se siç dihet tani më u thirrën dhe dy lojtar të rinj, siç ishte Spaju dhe Zeka, edhe pse një prej tyre qëndroi në tribunë dhe ndaj gjithmonë trajneri Silvinho edhe në listën që bënte gati për kampionatin evropian e ka pikë të dobët nëse mund të them kështu lojtarin që do qëndroi në tribunë dhe gjithmonë kërkon që ta shmang. Dhe edhe këtë radhë po të shikosh u dëmtua kapiteni Gjimshit ose më saktë ishte i dëmtuar që në ndeshjen e fundit me Atalantën dhe nuk provoj që ta zëvendësonte apo të merrte lojtarin në vendin e tij. Dhe arsyeja, të paktën për gjithë ata që e kanë ndjekur vazhdimisht kombëtaren shqiptare, ka qenë sepse vetë trajneri nuk dëshiron që deri në 23 lojtarë pra ka thënë janë të menaxhueshëm, në 23 lojtarë mund të qëndrojnë kontroll dhe nuk do që asnjë prej tyre ta lënë tribun në këtë ndeshje në një farë mënyre për t'i humbur atë vetbesimin. Kështu që parimisht besojnë me këtë çka ka deklaruar jemi dakord. Natyrisht, hajde të diskutojmë se cili prej tyre është më në formë, mos harrojmë që kemi lojtarë që nuk kanë luajtur asnjë ndeshje, lojtarë të cilët nuk janë në planet e trajnerëve në ekipet ku ata luajnë, por kemi dhe lojtarë të cilët kanë minutazhin e plot, siç e dim tani më që në 20 sezonit Lazio, le të themi ka dhënë dorën kapitenit të kombëtarit shqiptare Elsej Tysa ose një nga lojtarët më tepër përvoj pasi shiriti që ndon Gjimshitit, por është thirrur nga trajneri Silvinho. Unë personalisht, në fakt në pyetjen që i bëra trajnerit, sepse duke parë që ne kemi lojtarë që mund ta mbulojnë atë pozicion, kemi Van Balliun, kemi Andrea Droj që realisht do donim ta shikonim se sa i zotit, ta them tonë. Dhe mbetet i vetmi lojtar i kampionatit shqiptar që është i thirrur. Kjo që prapë kjo është një problem që ndoshta mund t'ia ngrem gjithmonë. Silvinhos, për lojtarët e kampionatit shqiptar, shumë mirë që thret Andrea Droj, ne meriton të jetë aty, por duan edhe emra të tjerë. Duhet në emër athimi, por duhet edhe të luaj, sepse unë nuk e di tani, shikoj unë kam parë Adrojn tani të flasim realisht tek Partizani, më ka pëlqyer, por nuk e kam parë tek kombëtaria. Si do të dal unë ti tjetri dhe të themi që po, ky me këtë lojë që ka bër, e meriton. Absolutisht lojtari ka treguar, por në kombëtare secili duhet të ketë, mendoj unë tani, të ketë atë minutazhin e caktuar që edhe ne të kemi të çfarë shikojmë, të kemi se çfarë të vlerësojmë, jo vetëm ne, por ekspertët. Po, okay, shumë i bërë që e thirri, bravo, se ka plot zëra kritik që thon pse thirri këtë, pse thirri atë. Provojmë fush për të mbyllur gojën kritikëve. Është stërvitur absolutisht. Patjetër. Nuk e diskutojmë që është stërvitur me kombëtaren dhe le të themi tani më nuk besoj se ka si herën e parë atë emocionin apo atë frikën, se ndoshta emocionet gjithmonë janë kur të thërret kombëtaria, kam pasur emocione lojtarë si Toni Kroos që u kthye në moshë 34 vjeçare vetëm për Europianin, por nuk është më ajo frika, ka vetë besim të plot, një lojtar që ka shumë minuta, ka ngarkesën e duhur, sepse ke lojtarë që kanë një ngarkesë të jashtëzakonshme si Gjimshiti, ja? Ka luajtur në të gjitha kompeticionet e mundshme, në Europa League, luan në Champions ka këtë sezon, madje shënon dhe gol, edhe dëmtohet fatkeqësisht, luajti me kombëtaren Europian, në kualifikuese, kthehet në Ligën e Kombeve, pra jemi, le të themi, në thimi në qoftë se do të bëjmë një diferencë jemi në dy skaje, në një që kemi lojtarë me kaq shumë minutazh, me kaq shumë le të themi lëra të zhvilluara, kemi dhe lojtarë që unë nuk dua ta ngroj as pak si pikë pyetje, por si ysaj që realisht është një lojtarë që nuk ka minutazh, është stërvitur, të paktën ajo ideja e trajnerit është e njëjtë me atë filozofi që ka pasur edhe më parë dhe njësoj përputhet me atë çka futbollisti ka treguar, sepse sipas Silvinhos hysa është stërvitur dhe kjo i mjafton që të jetë në kushtet barabarte me lojtarët e tjerë, sepse unë i duhet mentalitetit dhe
normalisht edhe vetbesimi mendoj unë nuk është i njëjtë me një lojtar që është përballur me kundërshtar, me një lojtar që në fushën e lojës që ka luhet për pik, luhet për shumë gjëra tjera, me një lojtar që është vetëm i stërvitur. Gjithsesi, kjo nuk na takon ne, besoj do ta tregoj vetë në fushën e lojës. Unë jam 99.9% i sigurt që do të jetë titullar, paktën dhe nuk dua të gaboj në këtë pjesë, besoj që do të jetë sërish titullar, parë nga eksperjenca, parë që ka mbajtur përfshirjen e kapitenit e me radh, pra nuk dhe është diçka çuditshme, ne qëndrojmë në ditën vendosje. Po çikosh ne jemi një 4-3-3, mendoj unë, me siç dihet tani më portier Strakoshën, Mita në të majt, Hysaj me Gjasën në djathtë, në mungesë të Gjimshitit do të jetë Ajeti ndoshta me Ismailin apo le të themi deri në këtë pikë, kështu kemi luajtur në një treshen mes fushës, tani më ne jemi mësuar me Laçin, Aslanin, Ramadanin, Bajramin të përshtatur si sulmues i majt, gjë që e ka bërë dhe trajneri Rangers, dhe në krahun tjetër Asani në djathtë mbetet për të parë cili është nënçi. Duke parë Ernest Muçin, megjithëse un prap besoj që Daku mund të jetë dhe madje nga burime të sigurta, edhe në komunikime që kanë pasur, është një nga lojtarët që preferohet më së tepërmi nga opinioni, por edhe nga ekspertët që mund të themi, apo edhe nga ata që bëjnë analizat në Federatën Shqiptare të Futbollit, duke parë për mënyrën se si futbollist arrin të përballet me portën kundërshtare dhe sa mirë e nuhat golin. Pra në këtë pikë është lojtari me më tepër gjasa që të jetë titullar, krahasuar ndoshta edhe me emra të tjerë si Broja, paktën sipas informacioneve që kam, sa i përket nënçit është lojtari që vlerësohet më së tepërmi, dhe këtë e ka treguar me Polonin, megjithse edhe formën e mirë që po kalon në Rusi, dhe them do të ishte ai lojtari që të paktën për mua kjo është 11-ja. Pastaj se si do donim ne të shikonim këtë ndryshime, mund të them vërtetën, mua më ka pëlqyer ndeshjet që ka bërë me Don Berisha për mënyrën se si jepte frymë skuadrës. Tani është thirrur për të parë Pajaziti, duhet të parë se sa ky lojtar, sepse mund të kalosh nga 21 vjeçarët dhe te kombëtarja apo nuk mund marrësh minuta. Është një fat keq që ka Balliu që ka kaq shumë kohë dhe nuk po luan dot, apo edhe lojtar të tjerë, por mbetet për të parë se si do të përshtatet, një lojtar që u duk në formë, po shikoni edhe në konferencë për shtyp, po se ishte gati, është pjesë e Fulham, megjithëse është në huazim, por është ndër ata lojtarë të cilët duhet parë. Çfarë duhet presim Enrico nga këto dy sfida? Sa pikë? Në rastin më të mirë për ty. Shiko, tani si ke 6 pikë mos themi kot. Unë dyshoj se mund të marrësh 6 pikë në këto ndeshje që ki Gjorgji 11 dhe 14 ora 20:45 të tetorit, ndeshje që për mua janë të vështira, ne kemi bërë, le të themi mirë, e kemi nisur mirë me Ukrainën unë poshtëm, nga Gjorgjia jemi në kuotën e 3 pikëve, por diçka duhet të jetë qartë. Një disfat në këto ndeshje transfertës mbyllet çështja e vendit parë që më pas të jep mundësinë që ta kesh më të lehtë rrugtimin ndoshta drejt kampionatit botëror, sepse me formulën e re të kampionatit botëror tre ekipe nga Nations League kualifikohen me një herë, jep mundësinë pastaj edhe ekipeve të tjera në ato kualifikuese që do të bëhen dhe me radhë. Por nëse e mbyll në vendin e dytë, mbyllet aty aventura, kështu që nuk është se do të kesh më gjasa. Dhe për mua janë dy ndeshje shumë vështira. Unë prapi trembem Çekis, ndoshta të gjithë e shikojnë si skuadrën më dobë ndoshta, si skuadrën që ne le të themi ja kemi marrë dorë thimi, por Çekia po provon, ndoshta jo vetëm në fushë, po provon me tifozët. Pas do të lexova një artikull në një prej mediave çeke, ishte tetë interesante që kanë nisur një fushat thimi për të pasur sa më shumë tifoz në stadion, pra fëmijët do të ishin pa pagesë. Edhe personat mbi 60 vjeç do të ishin pa pagesë në thirrni gjyshin tuaj në stadion. Pra, për të krijuar një atmosferë dhe për të mbushur stadionin që për mua më është një nismë shumë e bukur, gjithë ata të moshuar pensionistë mendoj se edhe ne duhet bënim diçka. Nuk na takon ne, por institucionet përgjithëse. Për të pasur sa më shumë mbështetës në stadion dhe Çekia ka zgjedhur si mënyrë. Madje edhe lista po shikoj nuk është se ka shumë ndryshime, dihet lojtarë që ne mund të kemi frikë natyrisht. Një prej tyre është sulmuesi Leverkusen, por ka edhe lojtarë të tjerë, Lozek e me radhë, të cilët ne në një farë mënyre jemi përballur dhe më parë. Ne mendojmë ose ne të paktën jo futbollistët, jo Silvinho, sikur e njohim kundërshtarin, ndoshta edhe e kemi friksuar në një farë mënyre thonjza për atë çka i kemi bërë, por për mua do të jetë e vështirë. Pra ti do të jesh i kënaqur me sa pikë? Me 4 pikë në dy ndeshjet për mua personalisht dhe ndoshta edhe për trajnerin do të ishin mirë, por duke parë pastaj që me atë çka na ka treguar Gjorgjia këtu, me një trajner që nuk trembet, nuk besoj se as trajneri unë trembet, por janë dy mentalitetet ndryshme, besoj thim. Një mentalitet që futet gjithçka për gjithçka, për mos thënë all in, siç është gjuha e basteve, gjithçka për gjithçka, do të rrezikoj në çdo moment, humbas apo fitoj pastaj, ajo është çështje tjetër, dhe një trajner që si Silvinho që unë të paktën dhe ekspertët duket se është një trajner që
të paktën do të qëndrojnë rezultatin pozitiv, pra nuk do të hidhet në aventurë, ndoshta mund të jetë minuta 80 dhe me një hedhje në aventurë mund të shënoj, por edhe mund të pësoj nuk e preferon këtë gjë ndryshe nga ajo çka bëri Willy Sagnol me ne që provoi t'i luante ekipin përpara, pra jemi me dy mentalitete të ndryshme. Unë i duhet i trembemi në fakt edhe Gjorgjis, jo për faktin se e luan në transfer, por për faktin se pse është një skuadër që taktikisht meriton 18. Për disiplinën dhe për gjithçka tjetër që ka treguar, jo vetëm me ne, por edhe me kundërshtarët e tjerë, skuadra më e mirë e grupit. Dhe është e çuditshme se si u rrit në kaq pak kohë. Po, mos harrojmë Gjorgjia dikur vinte me lojtarë që luanin kampionatin shqiptar, ka qenë një futbollist tek Flamurtari Gelashvili dhe luante me kombëtaren, të mendoj lojtarë me vlerë $30,000 le të themi. Dhe tani çfarë ndodh? Ke Gvara Shkelen që kisha nderin dhe ta intervistoja dhe dua të shoj diçka përpara thimi dhe kisha shumë kënaqësi për ta intervistuar dhe mënyra se si na ndodhi diçka shumë e bukur. Lojtarët e kombëtarës shqiptare mbas humbjes me Gjorgjin dhe ne në fakt kemi ngritur zërin, nuk ka preferuar asnjëri të vi të na sqaroj dhe të na jep një reagim për humbjen. Me edhe trajneri vetë u ka kërkuar lojtarëve të dalin. Ndërkohë në anën tjetër nuk duhet i kap kushtet në cila ndodhi. Gvara Shkelja është lojtar 100 milion euro, luan tek Napoli, luan Champions, nuk janë ndjekur se Enrico Gaba që e priti aty 2 orë. Pikërisht. Sakt, as për mua as për tjetër. Patjetër, tregon një kulturë, tregon një kulturë. Absolutisht dhe vërtet ishte kënaqësi sepse e prita aty dhe prita që kanë luan gjithë lojtarët shqiptar. Nuk foli asnjëri, një prej tyre kapiteni, jo ai dëmtuar i një zëvendësi i tij, tha mbrojtësi Krau Dia, tha që nuk kam dëshirë të dal, tha sepse e di që do filloni kritikat. Ti je kapiten, nëse s'del ti të flasësh, hap Krau zotri dhe le të flas dikush që e mban atë përgjegjësinë këtu. Doli Gvara Shkelja, madje edhe lojtari Kashia që ishte kapiteni edhe ai që shënoi golin, dolën gjithë Mikao Tadze po ashtu, thjesht më tha nuk flas dot anglisht. Më duhet ta intervistoj në gjuhën frëngë dhe nuk është se isha i mirë në atë gjuhë, për që realist, mora Gvara Shkelja dhe atë dhe thimi vërtet e vetëmi akusht, i vetëmi akusht që më vunë, nuk do më pyesësh për çështjen e Napolit apo për të me Mercato. Është normale. Dhe e vlerësove jashtë zakonisht. Ne për, dhe doja vërtet ta përmendja sepse ndoshta ne do të humbasim në dy ndeshjet e fundit, unë dua të fitojmë, presim Ukrainën, presim Çekin, por në rast se lojtarët tanë humbasin nuk të del asnjëri të flasim. Nuk mbajmë përgjigje. Nuk del asnjëri, ne i kemi ndjekur të gjitha konferencat, i kemi ndjekur të gjitha takimet. Shkojmë i shikojmë stërvitje, shi bor breshër jemi atje për të parë dhe kur mbaron ndeshja pastaj të gjithë ikin ndërsa për të bërë të foto me tifozët ishin të gatshëm. Okay. Gabaj, jo vlen shumë kjo, bashkohem edhe unë në këtë apel dhe këtë jo revolt, por këtë që qëndrim realisht që nuk është revolt, është një gjë më së drejtë që kanë për detyrë lojtarët përgjigjem edhe kur fitojnë. Patjetër që flasin gjithë, por edhe kur humbin në mbrëmje duhet flasin, duhet i katër gazetarë kemi që ndjen konferencë timi. Mund të ishin 20 në periudhën ton, le të themi atë pikën kulmore. Por nëse vazhdojmë me të njëjtën sjellje nuk do vej asnjëri. Jam i gatshëm që kushdo koleg që vendos për një lloj bojkoti, le të themi kështu për ta ndjekur, jam i pari që nuk i shkoj. Në rast kur lojtarët sillen në këtë mënyrë, kur ata na bojkotojnë, patjetër, patjetër, mos e drejtë, patjetër kanë e kundërta me trajnerin Silvinho, u ka tërhequr veshin në sekond. Ai që ka luajtur në Premier League, ka luajtur në Champions, te Barcelona, tek City, tek Arsenali, që ka një karrierë të jashtëzakonshme me Brazilin e me këdo. Ai e di vlerën. Ai kupton vlerën e medias. Mund të më vish ti tani lojtar që ke 10 minuta me kombëtaren dhe të vish të shmangësh 20 gazetarë që rinë të ndrojnë në radhë. Kjo është diferenca. Ndërkohë shokët e tu dalin të flasin. Gabaj, duhet ndalim shkurtimisht tek te ligat, te Superliga, si po duket e curia e ekipeve, Egnatia, sikur e humbi atë tempin apo e humbi, por shiko, a kjo çështja Final Four u diskutua se tepër më vjet timi dhe unë dua të jetë në atë pikë që u pasi një ligë që skuadra do ta kishin shumë të lehtë në vijim për të marrë ose me në momentet kur ti duket se e ke siguruar top 4-shën të tolerosh ndoshta edhe për të mirën tënde për të mos konsumuar energjitë. Por unë mendoj se Egnatia nuk është ajo viti të shkuar, ne në këtë studio kemi diskutuar lojtar si Duamena apo lojtar të tjerë të cilët një pjesë e tyre janë larguar për shkak Mercatos, ky fundit humbi jetën e merat, por nuk është ato cilësitë. Unë mendoj se unë e kam thënë vazhdimisht, të paktën në opinionin tim, unë shikoj si skuadër që nuk e ka ndryshuar grupin, po do ta analizojm nga i pari. Te i fundit është Partizani që ka arritur ti mbaj si Cristian Basi, Bincuka, Afrua Zeka apo edhe futbollistë të tjerë të cilët provojnë të mbante te Bicarën, Arinaldo Rapa, lojtar që u duk se do të kishin oferta apo kishte interes nga ekipe tjera, pra më duket grupi më i konsoliduar. Edhe Vllaznia po ashtu në ndeshjet në shtëpi, mua më ka bërë përshtypje dhe më ka pëlqyer Elbasani, të paktën edhe për tifozërinë e jashtëzakonshme që ka arritur ta riktheje dhe kjo është një gjë shumë pozitive. Dinamo e trajnerit Ilir Daja duhet të japin dorën, nuk ka lëshuar ose më saktë nuk ka humbur asnjë ndeshje deri më tani. Më shtukur pak e çuditshme se si Dinamo pak a shumë ditë të lojtarë bën një remontada të frikshme, tregon anën e saj edhe më pozitiva atë gotë ndoshta gjysmë plot, por
janë ekipet të cilat un po them këtu janë ekipet ndoshta më në formë. Tirana pastaj siç duket pësoj humbjen e parë, mbetet për të parë më tej. Okej, Enrico Gabaj, shumë faleminderit. Gjithmonë gratë si të bisedoj me ty, të uroj punë të mbar, po dëshim të jemi sërish bashkë për të komentuar rezultatet e Superligës, e ligës së kombeve me shpresën të kemi dy fitore, por mbetet për të parë. Faleminderit shumë. Okej, dashumi, këto ishin zhvillimet që kishim zgjedhur për sot, për lajmet e fundit nga vendi, rajonet e botës. Shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Mos u largoni, pas pak vjen kolegu Ilir Kazaferi me të tjera zhvillime shumë interesante. Bashkë do shihemi sërish nesër në 11:30. Deri atëherë, kalofshi bukur.